American British STEM Academy vjen në Tiranë si shkolla e parë shqiptare që ofron mësimdhënien e bazuar në metodologjinë STEM. Kjo metodologji në kupton të mësuarit bazuar në eksperimente dhe praktikë që mundësohet fa laboratorve me pajisjet më të fundit. Një nga planet tona afatshkurtra është hapja një kolegji universitar me ndihmën e Universitetit të Boltonit nëpërmjet metodologjisë STEM. Jam i bindur që cilësia është një nga karakteristikat që ne do të kemi, siç e kemi nisur në fillim investimin ton në pjesën e arsimit në Universitetin e New Yorkut me të ndjerin Gremos Pashko. Ashtu, me të njëjtat standarde, do të vazhdojmë edhe me investimin e ri. Metodologjia STEM është e shkëlqyer për të menduarin kritik dhe për të zhvilluar kreativitetin dhe inkurajon zgjidhjen e problemeve. Njerëz të edukuar në këtë mënyrë janë Albert Einstein, Elon Musk, kështu që kush e di Elon Musk i ardhshëm mund të dalë nga ky universitet. Universiteti Boltonit do të ndihmojë me programe dhe profesorë, duke punuar paralelisht edhe me zotin Elias Fuci, i cili është një biznesmen i zotit në fushën e tij. I pranishëm në ceremoninë e ditës së parë së shkollës ishte edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj. Ka lindur një krijesë e re, një krijesë që me shpresë do provokojë për mirë këtë qytet, edhe ne të publikut për të parë gjithmonë shumë STEM, shkencën dhe fokusin që duam t'i japim, edhe ne gjithashtu me një krijesë të re që hapet për pak ditë tek piramida, edhe pastaj me shpresë këto që janë sot përjashtim nga rregulli do të mund të kthehen nga rregulli. American British STEM Academy ka mbështetjen e New York College Education Group dhe përmes partneritetit të këtij të fundit me universitetet e njohura në Europë dhe në SBA mundson sjelljen e risive më të fundit të arsimit në botë.